Unë mund ta konsideroj veten si extensioni i fundit i këtij shërbimi kirurgjikal për kirurgjisë vaskulare. Dhe jam po ashtu shumë i lumtur që zoti Gjergjin e kemi një pacient i cili ka shkuar me sukses. Për sa i përket preferencave të mia muzikore, janë pak më të ndryshueshme dhe të luhatshme, do thoja. Mund ta nis nga band rock të 90-ës si Red Hot Chili Peppers, cilët kanë një album që nuk do lodhesha kurrë së dëgjuari gjatë një interventi, që është Californication, duke vazhduar më pas me grupe të tjera muzikore si Muse, diçka më alternative si Linkin Park, por kjo nuk përjashton dhe mundësitë që të dëgjoj muzikë më komerciale, sepse në fund fare gjithçka që do më duhej është thjesht një sfond muzikor që të ndihmon, siç thanë dy parafolësit e mi, edhe për pjesën e çlirimit të stresit dhe për të pasur diçka që të ndihmon gjatë operacionit. Për sa i përket një muzike që gjithmonë më shkon, më qetëson dhe më heq gjithë problematikat e ditës ose momentale që mund të kem, mund ta lidh të gjithë pjesën time operatore me këngën e Linkin Park, Leave Out All the Rest, e cila është një muzikë që ka brenda kalimin e një vështirësie, ka brenda kalimin e një periudhe jo të mirë dhe që gjithmonë për te çdo gjë lihen jashtë të gjitha dhe jeta vazhdon.